Janë të hek kesh vetë për ushqime, për barna që sho për fëmijë, për mi që në shkollë që për veshë e mbasë. Me kanë jeton këtu, Bajram? Jetoj me nanë, me grua dhe me një fëmijë. Për një social jetoj 115 euro i marrë. 115. Edhe 150 i merr mami, me që ato në mujtë po duhe më brava. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Skënderajt, saktësisht në fshatin Pemisht. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë pja trokasim derën, po e shohim se si e kanë gjendjen, po e ndihmojmë. Dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Si, a je mirë? Qa po ban? Si, a je mirë? Kena do me vizitu pak. Qysh e ki emnin? Bajram. Bajram? Bajram Ahmet. Sa vjeç je, Bajram? Jam 33. 33. Me kanë jeton këtu, Bajram? Jetoj me nanën, me grua dhe me dy fëmijë. Me nanën, grua dhe dy fëmijë. A je tu punu diçka, Bajram? Ka pak, qështu qysh po muj. Qa po punon? Privat, kur po më thirr. Privat kush po thirr? Një ditë aty, një ditë aty, një ditë aty. Aha. Do të punë të rregullt s'ki, a? Ja. Jo. Fëmija çfarë moshe kanë? Fëmija i ka djali 9 vjet, çika i ka 3 vjet. 3 vjet. Qysh janë me shëndet ata? Mirë. Mirë. Djali është mirë. Djali është mirë. Shoqen e kam smut me hapa, me terapi, nanën që ashtu me trombozë. Apo? Po më ndihmojnë gjinja, kogja shumë janë tu më ndihmu. Sa vjet i ka nona? Nona i ka 66 i ban. 66. Po në benzi, gruja i ban 32. Këtë shtëpi kush ja ka bo, Bajram? Këtë shtëpi ma ka maru njëni i Skënderaj një farë firme Alfa Trade Hajdari. Alfa Trade. Hajdar Hajdari. A, Zoti e shpërbleft. Kur ta ka bo? E ka maru 2020. 2020-ën. Zoti e shpërbleft. Amin. Edhe ty Zoti e shpërbleft, të donator Zoti e shpërbleft. Amin. Më. E për çka je tu hi keq, Bajram? Jam tu hi keq vetë për ushqime, për barna që sho për fëmijë, për mi që në shkollë që shto, për veshë e mbasë që shto. Për gjana ushqimore më shumë, domethënë, a? Me një social jetoj 115 euro i marrë. 115. Edhe 150 i merr mami, me që ato në mujtë po duhe më baravat. A po del kush me vizitu në me ndihmu diçka Në kështu? bazë te jem ka nimu ai far Pationi, Patjon Beqa, se këtë Bajram ato nimu, ato nuk e harroj kur. Një herë mi ka qu 500, një herë 700, një herë 900 që tar mi ka pa qu për Bajram, por nuk Zoti e harroj. shpërbleft. Allah e shpërbleft e ndihmu. Amin, amin. Bënojnë ata kanë qelë tash vëna? Po do Skënderajt, një par firme Drenasit që kanë qelë. A ka ujë, po? Gjallor, po. Se pesha që ka thy atje. Që atje ku pa shpinë për para, tash që Atje po shkë jetu, a? Po që shpinë që atje po. Aha, te 23-shi. Po. Punë të rregullt s'ke kqyri me hi dikona as mundesh, a qa? Jo, dej para një viti nuk kom mujt se kom pas djalin jetim. Të kqyr pej 5 jave kom rrit dej që tash, dej sa jam martu e tash. Tash muj mu me punu tash. Tash mundesh. Pak po. Zoti të ndihmoftë. Amin. Për ndihmë qysh keni kaluar, keni pas drua, keni pas... Jo, vallai, një shpet, ma ka pa ble njani, një vet ka pa ble kum hek, më ka prish me dyrë me krejt aty kum lanë. Me një termë jam të nxej, më një me hi edhe mera marrë me Po, kqyr. po që tash hina me kqyr. Djali dhe më thonë është në shkolla, Po djali në klas 4. klas 4. A, mashallah, e ka shkollën larga, jo? Të ra. A, afër të. E. Ani Bajram. A mën që to, me na qelë. Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve, Bajram. Faleminderit shumë, Allah e shpërbleft. Amin. Kur punon me numër zot, Allah e ndihmoftë, e shpërbleft çdo hap. Amin. Edhe me Edhe hongër ty me Zoti pjek na ble. shpërbleft, Amin. Amin, tonve inshallah. A na jep numër telefonit që ata që duhen me të ndihmu. 5, 383 299. Okej, hin ma na pak kallxoja shtëpinë gjendjen. Ja afroj ushqimet të ndrejtë. Që qëto korridori, që të maqinë ma kanë pa një donatori i Skënderaj ma ka fol, po kjo është e prisht, herë qelet, herë shelet, qëtu është kuzhina, këtu krejt i kanë falë, që ma kanë maru shtëpinë krejt falë i kam, me kuzhinë, me frizhdere, me këtu, krejt falë i kam. Këtu e kam një dhomën e fëmijëve të flejnë, edhe këtu kam nevojë. Kam nevojë për dy kauça. Këtë televizorin e kam prish, ky nuk byn. Qëtu janë kushtet e mia. Qëtu kam, qëtu kam një banjo. Qëtu kam banjo që kanë maru donatorë faleminderit tyne. Qëtu kam dhomën e gjumit tem që flej. Qëtu janë kushtet e mia. Faleminderit shumë, Allahu ju shpërbleftë kush shumë më ndihmu Allahu ju shpërbleftë.